Përmbytjet duket se kanë përsëritur panoramën e vitit 2010 në Shkodër, ku qindra banor janë evakuar pasi banesat e tyre umbuluan nga niveli i ujit. Me 10 evakuime nga banesat e përmbytura në ulëtësirën e në Shkodrës, janë bërë gjatorve të vona të sëjintës, familjet janë strehuar tek të afërmit apo fqinjet më pak të rezikuar, ndërka që shofruar akomodim për këta banor dhe në konviktin e qytetit të Shkodrës. Njëra nga banorët e evakuara nga komuna e Bërdicës tregon se pak para mesnatës uji ka vërshuar brenda banesës dhe është dashur ndërhyrja e forcave të emergjencës me mjete lundruese për të larguar 7 pjestaret e kësaj familje. Erë në morën me skafat, ishte një si gumonës në dorën. Dhe s'kish në komendanë, është i një ujë me vërshim. Janë shumë dhe ata si na, po ata kanë gjithë të himin e familjarët e vetë në një stafër, në nuk kish në. Ujë me mështetë e kalablek. Kujtë i shkohet ditë sotë, nuk këtë në kalablek. Në operacionet e evakuimit të morën pjesë rreth 100 forca të policisë me mjete organike të kësaj drejtorie, rreth 25 forca të FNSH-s me mjete IFA dhe një gomone të cilët operuan në komunën Bërdicë, Gurizi dhe në bashkinë Shkodrës, duke bërë të mundur evakuimin e banorëve.